Faktit më parë, shefin e policisë kufitare në Vlorë, Sadik Ceka, e qelluan me sende të forta, por mëngjesin e së shtunës agresorët duket se i kanë dhënë një tjetër paralajmërim duke djegur automjetin. Ngjarja ndodhi gjatë natës duke u kthyer shtuna në lagjen Pavarësia. Makina tip Skoda që ishte parkuar përpara banesës është djegur në pjesën më të madhe të saj. Policia po heton nëse rraja e shefit të policisë dhe djegja e automjetit të tij kanë lidhje me njëra tjetrën. Vetë Ceka ka pohuar se nuk ka probleme, por megjithatë dyshimet janë për sulme të qëllimshme për motive ende të panjohura.